Qendra e kaninës, e cila me një vendim të posaçëm të Këshillit të Ministrave kthehet në zonë të mbrojtur të trashëgimisë kulturore, do të pësojë një transformim rinjësor fal projektit të rilindjes urbane. Ristrukturimi i sheshit historik duke ruajtur traditën e zonës, si dhe rikonstruksioni i pallatit të kulturës, aktualisht jashtë funksionit, por që pritet të kthehet në një qendër moderne kulturore, do të shtojë numrin e vizitorëve, e turistëve që vizitojnë fshatin me tradita kulturore dhe bukurinë natyrore. Në kanin, Kryeministri Edi Rama i shoqëruar nga deputeti Fate Velaj, Ministri Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri dhe Zvendës Ministri Artan Shkreli, thanë se projekti parë është ai i rrugës së fshatit, investimi i qeverisë, po ashtu do të ndërhyret për rikonstruksionin e qendrës së kulturës, ndërkohë po kryhet studimi për ujësjellsin e ri të kaninës. Këtu edhe herë do të bëjmë sheshin kryesor, e shpallëm zonë të mbrojtur të trashëgimisë kulturore. Duhet ta fillojmë nga këtu të rikthejmë në jetë atë ish qendrën e kulturës, ta bëjmë një sallë konferencash që tjetë dhe në funksion të Vlorës, edhe pastaj pak nga pak në gjërat e tjera. Një ndër vendimet e qeverisë krahas shpalljes së qendrës historike të Kaninës, zonë e mbrojtur, është dhe miratimi i rregullores së administrimit të saj që do të pasohet dhe me programin për rilindjen e të gjithë fshatit.